Faleminderit, zoti drejtuesi i seancës. Më vjen keq që e marr fjalën në këtë moment kur i është shprehur fjala për reagim dy prej kolegëve të mi, gjë që nuk ka ndodhur kurrë gjatë 8 viteve kur ky parlament drejtohej nga zonja Topalli. Në bazë të justifikimit të gjithë përfolur dhe të përmendur nga ana e opozitës, të atëhershme, opozita vetëm fjalën ka. Me sa duket ka ndryshuar ky rregull nga 23 qershori e këtej. Sepse keni frikë nga sqarimi i ish-ministrit, këtë nuk e kuptoj. Sepse keni frikë nga sqarimi i ish-ministrit brendshëm, dhe këtë nuk e kuptoj. Megjithatë, unë do doja ta nisja nga aty ku e la zoti Ruçi. Shprehu kënaqësinë, na uroj, na përgëzoj që më në fund seanca është kthyer në normalitet. Opozita është në sallë dhe po diskuton. Asgjë nuk është normale në këtë vend zoti Ruçi, veçanërisht kjo seancë. Në këtë seancë na ka sjell anormaliteti, jo normaliteti. Nuk është normale që të gjitha faktet, provat që s'po dini ku t'i çoni dhe po ju dalin media, t'i vishni me një pëlhur patriotizmi dhe thoni, po nxirrni Shqipërinë sikur vend që ka drogë dhe ka prostitucion dhe ka kështu. I ka zoti Ruçi. I ka dhe i ka 3 muajt e fundit. Ju thoni nuk kemi ç'i bëjmë. Fajin e ka gjeografia, e kemi afër Italinë. Nuk është afruar zoti Ruçi Italia mbas 23 qershorit, këtë distancë kemi pasur në shekuj. Por në një 8 vjeçar, kjo distancë kur nuk e bëri Shqipërinë të përfolet për autostradë në Otranto të drogës, të prostitucionit. Është e vërtetë që ne jemi vetëm 3 milion veta dhe nuk mund të kemi aq shumë prostituta sa që jemi përfolur, është e vërtetë kjo. Por që është e vërteta, policia italiane, policia gjermane, policia greke kapte në fakt prostituta moldave, bieloruse, ukrainase, të pajisura me pasaport të vërtet. Pasaport lëshuar nga organet shqiptare në kohën kur qeverinë e kishit ju dhe këtë e bënte policia dhe ju e dini mirë. Këta oficerë policie i keni rikthyer përsëri në polici. Do t'ishte më shumë vend pyetja pse nuk i keni dënuar. Pa ndëshkueshmëria, problemi i madh i këtij vendi. Më lejoni t'ju kujtoj që për t'i ndëshkuar detyrë e kishte Dhori, sot antar i Komitetit Qendror të Partisë tuaj. Dhori dhe dhorizimi i prokurorisë në asnjë rast nuk lejoi. Nuk çoi një rezultat për oficerë të përfshirë në trafikun e drogës dhe prostitucionit, këmba e krimit në policinë e shtetit. Kjo është arsyeja, sepse asnjë prej tyre nuk është dënuar. Është e gjithë kjo seancë anormale zoti Ruçi, sepse po diskutojmë një situatë anormale. A ka më anormale se këto ditë ku po jetojmë? Jeni deputet i vjetër i këtij parlamenti, keni parë lloj kryeministrash që ju i keni sjellë këtu në këtë sallë dhe kanë marrë votë besimin, se ne vetëm 2 kemi sjellë. Në 23 vjet keni sjellë kryeministra aksidental me helikopter në kohë lufte, keni vendosur kryeministrat pa përgjegjshëm, keni vendosur kryeministrat të paqartë, që kur së morën vesh se ç'bën në atë vend, po them kur nuk keni pasur një kryeministër frikacak dhe frikacak pa shkak. Ju kujtoj, zoti Ruçi, seancën e shkuar. Një seancë gajasje e madhe, aktori kryesor ishte kryetari i kuvendit, dhe pastaj tekstin, të cilin ja kishte marrë ndërkohë që vinte në këtë foltore, e vazhdoi kryeministri i vendit. U gajasë. Ishte një seancë që u fol për mushkonja dhe dezinfektim. Një seancë në cilën nuk ka ndodhur asgjë, një seancë në të cilën opozita kishte ca halucinacione, asgjë tjetër. Qeshët të gjithë dhe u gajasët. Ndërkohë, kërkoni sot një komision hetimor për çfarë? Për mushkonjat, për avionët e beqes që ende nuk kishin filluar të fluturojnë, apo për fakte dhe prova. Nuk e lejuat ministër dhe mirë bët të dilte përpara Komisionit të Sigurisë, sepse do të përgjigjej për halucinacionet opozitës. Dakor? Bukur shumë. Erdhi në fund se nuk i shpotoi dot seancës ditës së njëjtës që shkoi zoti Ruçi jo para 23 vitesh. Dhe lexoj këtu një fjalim të përgatitur mjaft mirë, do të thoja, nga avokati i saj. Ka bërë mirë që ka marrë avokat se do t'i duhet. Tha, tamam si në një proces penal,
Ju nuk keni asnjë provë dhe asnjë fakt. Nuk tha në përgjegjësinë e saj të plot institucionale që gjëja nuk ka ndodhur, që shqetësimi nuk ekziston, madje kanë pritur në tryezën e saj të punës. Sot kërkoni Komisionin Timor. Duket një dinakëri, jo në të mirë të zvërtetës. Duket se u ka kapur frika e kryeministrit dhe e ministres, të cilët sot nuk janë në këtë sallë. Kam përshtypjen që po i ktheheni instiktit të vjetër. Mbaj mend vitin 91, kur opozita filloi të fuqizohej, u hapën disa hetime nga Qemal Lamja, për dhunë të ushtruar ndaj protestuesve. Problemi cili ishte? Në etusinë e përgjithshme shoku Qemal Lamja nuk i pyeste protestuesit kush ju rrahu, i thoshte kush ju nxorri në miting, kush ju nxorri kundër partisë. Nëse doni të bëni këtë me këtë Komisionin Timor, ta keni të qartë që nuk do ta bëni dot. Dhe për këtë jeni të bindur. Kemi vazhdimisht një protokoll të gatshëm, kam përshtypjen sa herë merrni pushtetin. 24. Nuk besoj se është për nostalgji. Të paktën këtë radhë jo. Ky që keni vënë kryeministër, ky frikacaku nuk ka nostalgji për babën e vet, nuk mund të ketë për Enver Hoxhën. Nuk ka ndjenja. Por ama ka një problem shumë të madh. Është 18 herë ministër përveç se kryeministër, sepse këta nuk flasin. Kodi i heshtjes i pengon të flasin, dela i dhe flet në emër tyre. Kërkon të marrë kompetencat komandantit përgjithshëm të forcave të armatosura, sepse i do ky. E keni pasur në fakt 46 vjet rresht. Sekretari i parë i Komitetit Qendror ka qenë komandanti i përgjithshëm i forcave të armatosura. I takon me karrige. Kërkon, për mendimin tim në mënyrë të paarsyeshme dhe për frikë, të marrë shërbimin sekret. Shërbimi sekret kemi bërë debat këtu në këtë seancë ne. Është kompetencë e kryeministrit. Jo, thonë ju. Është në ligj e shkruar, i përgjigjet kryeministrit. Ky nuk do. Ky fshihet pas Piros dhe Xhemalit, që do të shkojnë t'i bëkan kontroll. Nuk e heq siç e ka kompetencën. Nuk e heq për arsyet që thotë. Jo. Do të shkojë Piro dhe Xhemali ta heqi. Këti do t'i visë surprizë nga deputetët në tavolinë, ose do ta marrë vesh ka lajmet e Top Channelit. Përdor Likën dhe Armandon, për të argumentuar se pse duhet ta emëroj ky personin që do të duhej t'i hetonte pasurinë. Ky nuk di gjë. Këta kanë marrë iniciativën dhe ai e shikon në lajme, o sa mirë, pas ka marrë dhe një kompetencë tjetër sot. Dhe kjo është frikë. Është i frikë për mendimin tim e paligjëruar. Dikush tha këtu që nuk kemi lëvizur asnjë nga pushtetet dhe përmendi gjykatën e lartë, gjykatën kushtetuese dhe prokurorin e përgjithshëm. Janë të gjitha propozimet e njerëzve tuaj, respektivisht Presidenti i Republikës Alfred Bojsiu, Presidenti i Republikës Bamir Topi. Janë njerëzit tuaj, nuk ju kënaqin se nuk ju ndjekin dot dërnë budallik. Doni të tjerë, keni frikë. Mirë e keni krejtësisht arsyeshme frikën që keni. Naftoni për reformë territoriale. Në fakt jo. Nuk do të bëni reformë territoriale. Do të riktheni këshillat popullore. Për këtë nuk ju duhet mendimi i popullit, se nuk ju është dash 46 vjet më parë, nuk ju duhet mendimi i opozitës sepse e vrat përpara se të bëni këshillat popullore. Kërkoni të bëni të njëjtën skem. Aferim. Blushi, që u përpoq me sa duket t'i bëj qokën atij emisionit, se Blushi njëre e pickon dhe pastaj i thot, hajde të afrohemi. Përmendi, më vjen keq që nuk është në sallë, përmendi disa faktorë që nuk na lejokan të kontrollojmë territorin. Ama si shembull, nuk nxorri komuna me 2, 3, 5 apo 35 banor. Nxorri Bradasheshin, absolutisht komunën më të pasur në Shqipëri me territorin më të madh me banor më shumë se Elbasani. Do thotë që s'keni argument. Doni të bëni gerrymandering, kërkoni në tavolinë zgjedhjet lokale, nuk do ta bëni dot. Njësoj si, dhe kjo s'është normale. Njësoj si në kohën e Enver Hoxhës, 23 vjet më mbrapa nuk keni nevojë. Vërtet ju ndjek fjala pushteti buron nga gryka e pushkës dhe ashtu po silleni. Pushkën sot nuk e përdorni dot, të paktën jo deri tani, sepse ndoshta nesër do ta përdorni. Ajo që është anormale në të gjithë të histori dhe që ju ka futur të gjithë në një qertull nga i cili nuk po dilni dot, herë përmendni mushkonja dhe pastaj kërkoni Komisionin Timor për mushkonjat, jo për faktet dhe provat. Pastaj dilni dhe thoni që pas kanë bërë forcat e armatosura dhe forcat e armatosura do të hetojmë. Jo, nuk ka thënë askush. Do t'ju hetojmë ju, sepse ju e bëni, jo forcat e armatosura. Të nderuar kolegë, në jetën e një politikani nuk mund të ketë rezultat më të madh dhe okazion më të madh për të bërë reforma, se sa të marrë 2/3 e parlamentit. Ky i ka marrë.
mori 84, bleu dhe 1 dhe shkoj 85. Mund të shkoj dhe 96. Më po 139 shkoj nga 140, ky burr shtetit dhe kryeministri nuk do të bëhet kurrë. Ky është frikacak. Ka një problem. Dhe këtu besoj këtë donte të thoshte zoti Blushi, po ai s'ka pasur kurrë kurajon ta thotë. In vitro doktor Kosova, bëhen shumë mrekullira. Burr shteti in vitro, kryeministri in vitro nuk bëhet dot. Këtë problem keni.